Ish-deputeti I Partisë Socialiste Alçi Bllako ka ankimuar në apelin e posaçëm masën e sigurisë arrest në burg të marrë nga shkalla e parë për akuzën e shpërdorimit të detyrës dhe korrupsionit për inceneratorin e Fierit. Për më shumë detaje lidhemi me kolegun Armand Bajrami. Armand, ku e mbështet Bllako kërkesën e tij? Denisa, më shumë se dy javë mbasi u la në arrest në burg nga gjykata e shkallës së parë të posaçme, Alçi Bllako, ish-deputeti socialist I arrestuar për aferën me inceneratorin e Fierit, kërkon lirin. Ai është drejtuar gjykatës së apelit me një ankim mbi vendimin I cili më herët e latë në masën e sigurisë arrest në burg duke kërkuar lirim. Sipas tij, për shkak se nuk ka dyshim të arsyeshëm, pra provat e paraqitura nga SPAK deri në këtë fazë hetimit nuk krijohet sipas zotit Bllako dyshimi arsyeshëm që ai të ketë konsumuar veprat penale të korrupsionit dhe të shpërdorimit të detyrës. Dy veprat penale që I vë mbi shpatulla prokuroria posaçme SPAK ish drejtuesit ish sekretar të përgjithshëm të Ministrisë Mjedisit dhe më pas ish drejtuesit të Agjencisë Kombëtare të sjellës kanalizimeve. Të dyja në pozicione në të cilat SPAK pretendon se ka kryer paligjshmëri Alçi Bllako, pra akuzat e shpërdorim detyrës dhe të veprën tjetër penale, atë të korrupsionit. Por sipas ankimit të depozituar në gjykatën e apelit posaçëm, Bllako përveç faktit se nuk ka pra provat mjaftueshme, sipas tij nuk ekziston dyshimi I arsyeshëm që ai të ketë kryer vepra penale, njëkohësisht përmes avokatëve të tij në këtë ankim të depozituar ai ka pretenduar se nuk ekzistojnë as kushtet ligjore dhe rrethanat e duhura për të caktuar ndaj tij një masë sigurie kaq ekstreme saç është ajo e arrestit në burg. Referuar në këtë arsyetim, pra sipas Bllakos, ai nuk ka rrezikshmëri shoqërore, po ashtu nuk ka mundësi të dëmtojë provat dhe se nuk ekziston mundësia që ai të largohet hetimit. Të gjitha këto tashmë pretendimet e tij do të shqyrtohen në vijim, në ditën e vijim nga gjykata e apelit për të pasur një vlerësim nëse ekzistojnë në të vërtetë kushtet ligjore për të pasur një masë më të butë sigurie ndaj ish-deputetit socialist Alçi Bllako apo do të lihet në fuqi masa e sigurisë arrest në burg. Do doja Armandi të rikthenim edhe një herë në vëmendje se çfarë deklaroi Alçi Bllako javën e kaluar kur u mor në pyetje nga prokurorët e SPAK. Apo do nisa vetëm pak ditë më parë, në fakt Alçi Bllako për herë të parë u përball me oficerët e Birosë Kombëtare të Hetimit për llogaritë të procedimit penal të nisur ndaj tij, ndaj dha shpjegime të hollësishme sa I përket inceneratorit Fierit, kontratës koncensionare ku dyshohet të jenë kryer gjithë këto paligjshmëri nga ana e zotit Bllako, edhe persona të tjerë, përfshi edhe ish-ministrin e Mjedisit Lefter Koka, dikur ish epror I zotit Bllako në ministrinë e Ministrinë e Mjedisit. Por para dy agjentëve të BKH-s, zoti Bllako shfaqsoi veten e tij nga çdo akuzë ngritur duke pretenduar. Sa I përket të paktën shpërdorimit të detyrës, akuza që ngrej prokuroria ndaj tij në lidhje me shpronësimin e truallit ku është ndërtuar inceneratori Fierit, pasi SPAK më herët pretendoi se zoti Bllako në bashkëpunim me ish-ministren e Mjedisit Lefter Koka kishin paraqitur të dhëna të rreme para qeverisë shqiptare, kur kërkuan, pra kur propozuan shpronësimin e projektit, duke paraqitur një tokë truall si një tokë arë. Kjo status I ndryshëm juridik që I referoj edhe shifrave të ndryshme të shpronësimit të saj, pra si pas prokurisë posaçme, ata kanë bërë një deklarim të rem të statusit real të tokës, të truallit, duke përfituar këshu një shifër më të lartë të shpronësimit dhe duke I shkaktuar dëm buxhetit të shtetit. Por zoti Bllako ka përjashtuar veten e tij nga gjithë kjo procedurë duke pretenduar se gjithë procedura e shpronësimit të më shumë se 100.000 metër katror truall ku është ndërtuar inceneratori Fierit, ishin bërë nga një komision I posaçëm I ngritur për kryerjen pra e këtij shpronësimi dhe se Alçi Bllako në pozicionin e sekretarit përgjithshëm të Ministrisë Mjedisit vetëm kishte bërë për sjelljen shkresore drejt kryeministrisë, drejt qeverisë dhe se ai nuk ishte pra vendimmarrës në gjithë ato çfarë kishte ndodhur. Në të njëjtën formë ai ka mohuar edhe pretendimet e ngritura nga SPAK për dy amendime që janë bërë punimeve, dy amendime të kontratës koncesionare në lidhje me zgjatjen e afateve të punimeve për ndërtimin e inceneratorit, të paktën në dy raste, sipas zotit Bllako ai mohon pra që të ketë qenë ai personi përgjegjës që ka bërë zgjatjen e kontratës duke
pretenduar, se në këtë rast si në pozicionin e drejtuesit agjencisë kombëtare të sjelljes kanalizimeve, nuk ishte dikasteri që ai drejtonte, autoriteti kontraktor që duhet të bënte këtë. Në të njëjtën formë Alçi Bllako ka mbajtur qendrim mohues edhe sa i përket akuzës për korrupsion. Faleminderit Armand Bajrami për këtë raportim të drejtë për drejtë.